Se do rrijeni. Hajde ta marrim të rimoj. Andiamo a comprare nuove, tonë se vende mucho. Po i them dhe njëherë, unë s'jam i fort, po mos e kroni me mua se do kërkoni falje. Ka që ju them unë. S'ma ndjen as për Kozakun, as për Barkebe, për Barbonat. Do u marri me plëm, kujdes. Mos e kroni me Lungun, se Lungu është me gangot. Lungu është me gangot, ta dini o Barbona. Ik ti Belka se s'dua fare unë. Ik na lerat s'ka nero tani për lojra Allah. Po u them dhe njëherë, kujdes mos i nënvlerësoni njerëzit. Kaq po ju them unë, mos na nënvlerësoni, se do pësoni rëndë. Na lini punë tona, Barbona, po faleminderit shumë. Po çuna, po u them dhe njëherë, i bëj thirrje ati Kozak Barbonit, o Barbon, mos u merr me Lungon. Mos u merr me mua se do e pësosh rëndë. Unë jam me gangot e me de Kolumbis, o Barbon. More vesh, jam me gangot. Në e hapa, e pash, e pash, faleminderit. Po u them dhe njëherë, unë jam me gangot. Kujdes me mua, se do të kërkoni falje, do dilni këtu në TikTok. Do dilni këtu do thoni fal. Prandaj po u them, o milet, dëgjoni e mini vesh. I bëj thirrje Kozak Braçit, kujdese do pendohesh, do dalësh TikTok, do kërkosh falje. Kalosh bukur. Bëni meme, çojeni të Shqipërinë. Lungu është me gangot. O Barbon, kujdes, se do rrifesh me plem mes Tiranës. Kujdes, mos bë presione mua kot aty Barbon. Kaq, po nuk qetësohem vlla. Do ndesi cigare vlla. Salve. Ja, kemi dhe shtetin privat. TikTok, kemi dhe shtetin. Mos u kruaj me mua. O pallosh. Una Marlboro Blanco. Barbon. Tini. Tieni 2000 una sigaretta. Se më për cigare. Bol Barbona. Mos ta nënvlerësoni, kujdes. Se do ju të shkoj mrand. Dëgjoni e bani vesh o milet. Kujdes. Na lini rahat. Mos e zgjuani bishën ariun nga strofulla e tij. Lereni ariun. Lereni të punët e veta. Mos e zgjoni ariun nga tana. Se do u gjej belaja, ka që them. Gjoni mua. Ja, se mandé Petro por. Sa më kapi e pallosh, unë jam tek pull mes Medelinit, ky thot kapi. Hajde ecim çik me lajka çuna. U alo alo, si je vlla? Po bolla vlla se na çan trapi këta zorraxhin. Për 300 euro, këta janë 200 euro ma vlla. Për 300 euro bën luftë këtu ere. 300 euro i falën kësaj njerëzit 500 euro. U robi Torino. Për 500 euro u qua tërë TikToku shqiptar ere. Për 500 euro të qelbra vlla. Unë 500 euro ja falja lypcave në Itali. I jipja buk. Ta barbonat për 500 euro lanë kokrën e namit. E kupton ti qa bëhet? Bëni qik like e çuna. Hajde çu, hajde, ej, andiamo via. Donde se vende TV nueva, donde? Amigo, donde c'è? Donde c'è un posto aquí che si vende televisione nueva grande? Donde? Come si chiama? Prendiamo il taxi, andiamo, Colombia. Andiamo, dai. Tu sa. Po milet, gjoni e mini vesh. Jeta është e bukur. Po tham dhe njëherë, Robi Torino. Do ikim blej televizor tani dhe lavatriçe. Faleminderit gjithëve. O Belka, nuk du me bëj lojra tani, të lutem, o Belka, jam rrugës, nuk bëj dot lojra. Nuk dua as lek sot, s'dua asgjë çuna. Nuk dua kokërr leku. Dua t'i blej kësaj gjëra të flas me njerëzit, nuk du lojra fare vlla. Faleminderit gjithëve vlla kush na ka ndihmuar. O Medellin, faleminderit. Po ju them dhe një herë çuna, mos e zgjoni ariun nga regjimi polar ça quhet ai, na lini rahat, mos bëni si të fortë e TikTokut, ju që bëni si të fortë hani mutin, ju jeni barbona. Jeni barbona zorraxhinj TikToku, ju jeni mbeturina. Ju bëni llapa llapa, ju jeni morti di fame, ju jeni lepra, ju s'keni byth, ju mburreni, ju mburreni me njerëzit tjerë se vetë hani mutin ju, rrini si lepra fshehur nëpër tana, nëpër kasolle. Na lini rahat se s'po shajmë e ofendojmë njeri. Shikojmë punë tona, ça keni me ne shok që na bezdisni, as po shajmë njeri as po ofendojmë. Ça ka kozak Braçi e dha me këta barbona që na shajnë ne. Për 300 euro u çuan kundra të gjithë. Bo s'flas me unë, e mbylla me kaq. Na ndihmoni këtu. Enver Hoxha këtu bllokoi tërë vlla që na shajnë. Kemi Enver Hoxhën këtu. U bëjmë thirrje kemi Enver Hoxhën moderator. O çuna! Mos e pse jap me unë, kaq e dhash lajmin, e dhash mesazhin, a u be, e dhash, e dhash unë, e dhash lajmin. O çuna, jemi pazar, po ikim blejmë telefon. Eci me lajka çuna, nuk dua as leka, as gjë sot, as lojra. Do fus njerëz dritare të bëj muhabet. Telin e bleva unë, ta vini aki. Ej, fai vedere aki telefon. Oh, Milet! No, no, basta, basta, moj, no todo, moj, no todo, facciamo mirare a casa. Ja, telefonin e blem, do blem dhe televizorin. Ë, sa mi kanë ardhur, vlla. Sa janë shtuar miqtë çuna. Bllokoni çuna, sa më shumë mbeturina. Të marrë dhe i dyshe, thot i barbon. Po ke fle. Donde se vende? Derecho. Hajde blem televizor. Mañana compriamo lavatrice. Dhe così dobbiamo comprare tavolo, ma tavolo per cucina. Tavolo con sedia, sedia. Sedia, dove si vende? Anche per letto, dos, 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 dy, dy jasteka edhe dos per dormire. O bokja. O Barcelona. Kebja do rrijet keq në Romë çuna, kaq ju them unë. Kebja do hajt rrahur. Më falni që e them te çuna, po kebja u garantoj që do kapet shumë shpejt. Nuk flas me unë. Bajni mend llafin tim, unë Frosinone do rrijet. Unë fro Frosinone atje ku është. Ju jap llafin që do rrijet kebja, do dali video këtu. Le t'jetë i çmend, t'jetë barbon ça doj, do rrijet çuna, e keni sigur 2000%. Shumë shpejt. Dhe dove? Unë s'jam i fortë çuna, jam alle. Do ta shikoni vetë çuna, duroni. Ja gjen telat i shkutri. lutem. O, ja gjejmë tjelat. O, o dha, mos fol shumë këtu dha, se s'është mirë dha, mos nxirr emra. Kepja do rrije, do i thyen këmbët, do rrije eci me bateric. Gishtat mos ty me në TikTok. Barboni. E ke dha, dha, e di dha. Dale, mi amor. Oye, secretario. Plasi peshku çuna, eci pcik me lajka. O, Xhelal Halimi, si jeti vlla?